Drejtuesi politik i Qarkut Korçës Niko Peleshi zhvilloi një takim me të rinjt në Pogradec, ku theksoi rolin kyç të rinjve në procesin historik të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Peleshi u shpreh se kjo nuk është një fushat si gjithë të tjerat, por një moment vendimtar për rrugtimin evropian të vendit. Ai theksoi se për herë të parë brezi i ri shqiptar do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, jo vetëm me frymë dhe aspirat, por edhe me pasaport. E ardhmja është një hap larg. E ardhmja është baras me 5 minuta angazhim. 5 minuta angazhim për të zgjuar mëngjes, të shkosh në kutinë e votimit, të votosh numrin 5 Partia Socialiste. Me vetdijen se Partia Socialiste dhe Edi Rama janë vetëm mundësi për ta bërë realitet që derisa të mbaroni shkollën e mesme apo shkollën e lartë, kush është në maturë tani, Shqipëria të jetë antare e Bashkimit Evropian. Peleshi tha se mundësitë e Shqipërisë do të 10 fishohen kur ajo të jetë antare e Bashkimit Evropian. Jeni brezi i të rinjve që do të vendos firmën e vet në këtë faqe historie, që është faqja e fundit e një rrugtimi për të hyrë në Bashkimin Evropian dhe për të hapur një kapitull tjetër pastaj për Shqipërinë, dhe përfitimet për Shqipërinë do të 10 fishohen të paktën. Për shembull, e fundit që është antarësuar është Kroacia. Kroacia merrte si kontribute nga programet e Bashkimit Evropian para se të antarësohej rreth 150 milionë euro, tani merr 1.5 miliardë euro. Pra 10 fishim. Peleshi gjithashtu ndau informacionin për ligjin e ri për rinin, i cili u jep mundësi grupeve të vogla rinore të aplikojnë për fonde komunitare, pa pasur nevojë për struktura burokratike. Ai inkurajoi të rinjt të angazhohen në projekte komunitare dhe të bëhen pjesë aktive e ndryshimit.